Përshëndetje. Po vazhdojmë. Sot me një skarim të shkurt për funksionet trigonometrike, e zakonisht njofum sinus, kosinus, tangent ose kotangent. Edhe zakonisht këtu ofërsit nxënësat ose studentët, si ti shohin si sinus, kosinus. Tani fillon një farë, që më thonë një farë frigje, një farë tutje të tu, se çka janë këtu, ose qysh përdorën, ose një pjesë e vogël, tani kam problem mi definu për një kanë caktu me ku është sinusi, qka është sinusi, qka është tangenti, qka është kotangenti. Po fillojmë mas pari të këto funksionet trigonometrike vlejmë për një trekanç i cilë është kanë drejt. Pra trekanqi dohet me pas njërën një kanë 90 shkallë. Në që se kanë dhe nuk është 90 shkallë, atër nuk vlejmë këto për kërvizime këto. Pra, tre kanëqi i ka dy katete, pra katetet janë brindë ma të shkurta tre kanëqit, a hipotenuza është gjithë herë, hipotenuza është ma e gjata, është për balë tre kanëqit, këndet në dhe qëkallë, këndet drejtë. Qëka është sinusi i një kanëdit? Do të me dalë të është sinus. Këtu është për kandin alfa. Për na vetëm për një sjarojmë konceptin e sinusit. Qëka është sinusit? Sinusit para qëtë raport. Do më thonë, është gjatësi, thujë për gjatësi. Edhe është pa njësi, është raport. Qëka është sinusit? Po thujmë, sinusit është raport i brinjës për balë, thujë për hipotenuza. Brinja për balë, ko është brinja për balë? Tash, në që se pe kërkojmë për kandin alfa, atëherë, që kërë kemë kandin alfa, edhe syni jonë i vërëjtimi, tash është pe këtuit. Dëmëhon, tash, pse kur është sinus alfa, dalon për sinus betës, pse se këtu tani ndonë kandin syni i vërëjtimi. Tash jemë të e shëqu, së këmë thonë pe këtuit, jemë për këshurë, cëla është, qëka dëmë thonë, për kufizimit, sinusit është raporti i brinjës për balë, cëla është brinja për balë, është A, që për kim brinja për balë, A, thyje për hipotenuzën. Do më honë, gjdëhe, sinusit jep raport në mes një katete dhe një hipotenuzën. Kështu që, sinus i një kandit, maksimalja shka mund më konë, është një, raport një. Sinus më të malë se një nuk ka kuptim se kur që kjo brinë një vogël nuk mund më të bërë maj malë. Maj malë dhe se hipotenuza. Kështu që me ka bu ndesh arsumtarë, ndesh profesorit, ndesh shkollës mesme, ndesh fakultet, me thonë sinus i një kandit, një presje 3 ose një presje 5 ose 2, do më a i të rëzëm i provimi se redin që do më të lidhje nuk i me këtë farpune, do më nuk e një fërfra konceptin heqë. Kështu që sinusi edhe kosinusi nuk mund me qenë më të maj se një kur. Qa është kosinusi? Kosinusi, tash është regullë. Kosinusi është, thot, raporti mes brinjes së anështrumë, dhe mojë brinjëm që e prejkë që në kanë. Dhe mojë brinjë anështrumë është që kjo që është nga që t'i kanë. Kosinus alfa është B thuje për C. B thuje për C. Edhe kjo është kur kjo gjatësi nuk mund më konë maj gjatësi që jo, eventualisht që si kondi alfa është 0, ato që të dyjatë më konë parabarta. Për ndryshe, sinusi dhe kosinusi, zdo herjen, ma të vogullë ose të barabart me një. Tashtë vazhdojmë të tangent. Që është tangent? E tangenti tashtë këtu dalëm. Pse tangenti është raport mes katetër, këj nuk ka të bëjmë me hipotenuzë. Tashtë vetëm një skjarim për në bërë tashtë, qysh logaritë që këtë cia, cia, në mësimët e kalura, në vidët e kalura, e kom spjegu që do mënë cia është, tash është teorema e Pitagoras, cia logaritët. Cia në 4 orë është barazime a në 4 orë plus b në 4 orë, pra cia është rënja 4 orë, a në 4 orë plus b në 4 orë. Në që se e kim, vetëm qëtë a, qëtë pajnë edhe qëtë bëjmë, atër qëtë se e zarencojmë këtu, do mënë mënë me pasti a, thyje për rënja 4 orë, a në 4 orë plus b në 4 orë. Edhe kështu edhe ma tjetë. Gjëmëhon që tash e shofëm rëndësin e teorimës Pitagore që e spikun me një video pak ma herët. Tash, që është
tangentin e këmbit. Tangentin e këmbit është raport mes brinjës përballë edhe brinjës jashtëm. Kjo ashtu kështu po shifet është sukur shkallë. Domthon, këta që mirën të arkitektura e din çka është, çka domthon është sukur pjesësia e shkallëve. Me çfarë pjesësie mund të shku shkallë se për dyshja ke po kur qëllon arkitekti dopt, e si më suni ka logarit të mirë, gjithë dhe komat zatit në përshallë. Kështu që, tangent, ini kondit, alfa, përthuj, është brinja për balë, qëka është? Gjithë dhe shqeqeje prej ka, kur ti thush tangent alfa, mos me thonë, tangent kur gjo, atë ti nuk mund në zjo, pëse se ti nuk je, nuk po të adheja piken e vërëtimit, pikaj të do me këshyre. Në qëfë se i thëmë, tangent alfa, atë e pikse e pikës. Tangent alfa është A, thyje për B, të pon brinja për bal, thyje për brinjën e anështruar. Cotangent është vlera reciproke. Më zakonisht, në qëfë se e ke zjedhë të tangentin, për shumë, që është tangentin, atëherë cotangent alfa, është vetëm janë ndonë venët kënë e dyja. Do më në ki B thuje për A. Ose ndryshë e thujnë tangent alfa është sinus alfa thuje për cosinus alfa, a cotangent është cosinus alfa thuje për sinus alfa. Tashtë, me deshtë, me bonë, do më në pas një dhe pjur tjetër, të gjindet sa është sinus, po thujmë, beta, sinus beta është barazime. Ta është më kandi, syni i vërëtimi, kandi vërëtimi nuk është më kandi alfa, pa është kandi beta. Do më, është syni jetë këshushtë. Ta është, qëka është sinus beta? Pa është brinja për balë. Për kandin beta, brinja për balë nuk është aja ma, pa është b-ja. Ta është ki b-ja. B, thyje për C, hipotenuza, zëherë është hipotenuza. Në që është të me gjithë cosinus beta është brinja e anështrume. Cëllën brinja e prejkë, do më honë, cosinus beta, beta, kanë e beta, do më honë e prejkë A, do më e kemë, A thuje për C. Pra, si që për shifët, nuk është, tashtë, zakonishtë të tre kanqat, Për balë kandit alfa është A, për balë kandit beta është B, për balë kandit gamma është C. Po, jo do një me mësu, me apliku, në qëfë se jënë shënumë edhe me G, B, Z, R, S, nuk është me nëci ty, do më hëndë për kuvizimi është brinja për balë të për hipotenuzën. Brinja e anështrume të për hipotenuzën edhe raporti brinjes për balë me brinjen të anështrume. Qëtujen në pikat shkurta konceptet e funksioneve trigonometrike, besoj që kam qenjë kjartë, në qofë se diçka kom kalu ose kom kalu pak ma shpejt, ose jenë një të mërësionë me komentu, ose në i kërkes ose në dëshirë, në i vrejtje, në i këshirë, pa tjetër. Gabimet e njerëzore, shumë a shumë në vetëja të mija, fokusohem, jo për një zgjedhë detyra shumë, sa shtu kështu, unë nuk mëj, detyra sukur që profesorët e ndërrua ose ata që i kanë qita të libra që keni me mija të sot, por shumë a shumë esenca imi është miskjaru qysh me mujtë me marrë informacionin për libre, do më qysh mi deshifru ato që ju mi mujtë me pasë maljet. Kështu që shifmi në projekte tjera, në video tjera, përshëndet e kalenimjet.